Policia e Shkodrës ka përfunduar ekspertizën paraprake të makinës tip Benz me targa kroate, në të cilën lëviznin Hamza Liçi dhe Arlind Bushati. Mjeti rezulton të keqë në pronësitë një personi në lidhje të afërt me dy viktimat në atentat. Mësojësi nga këqyria janë konstatuar tre armë zjarri, ku njëri prej tyre ishte në dorë të një prej viktimave. Gjithashtu brenda makinës është konstatuar një karikator pistolet Bosch, çka ka konfirmuar se edhe nga mjeti i tyre është qelluar drejt agresorëve që i sulmuan me brezshëri automatiku. Në pjesë të ndryshme të makinës janë gjetur dhe predha të qitura nga arma e zjarrit. Më tej janë sekuestruar disa aparate celular dhe disa dokumenta që ndodheshin në mjet. Prokurorët ndërkaq vijojnë të jenë në pritje të rezultateve nga gjurmët e ADN që ishin prezente në makinë për të parë se cilit personi përkasin dhe nëse kishin një të tretë aty. Verifikimet po kryhen dhe mbi itinerarin e lëvizjeve në 30 tetor, ditë në të cilën u qelluan. Viktimë në ngjarje mbetën dhe çifti Flutura dhe Bashkim Basha, që po udhëtoni rastësisht me motor në momentin e sulmit.